kohë i për të dhënë vetë latë dhe nëzori sytë. Në korik të vitit 2017, Amanda ju drejtuar rrjeteve sociale për të treguar atje historinë e saj horror. Ajo thotë se ishte paraqitur në një klinik në Melbourne për të bërë vetulla tatuazh, për kundrejt një shume 1600 dollarësh. Rezultati nuk ishte ajo që priste dhe shpreha, shkoi për të vënë vetulla dhe nxori syt, i përshtatet më së miri këtij rasti. Amanda tregoi përmes disa fotografive se tatuazhet e ndërtuara mbi sytë e saj, vetëm vetulla që nuk mund të quheshin. Postimi i saj u përhap me shpejtësi dhe autori veprës u tall në përjetet sociale. Tani kur Amanda thot se ju deshën të tjera shpenzime për të riparuar dëmin, po përballet me një tjetër problem. Klinika ka vendosur ta padis 43 vjeçaren, duke i kërkuar 150.000 dollar dëm shpërblim me pretendimin se i ka prishur imazhin.